بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فلندريم يظلف دريمة تاكوين وتم الله جل شانه كريوس تجلسيس بعد شاد مشير الله تشوفت مي تدرقوا من تون محمد عليه الصلاة والسلام مي فاميلين تي شوكت تي ذن بجيثة تا شدو تنديكن ضدو تا پاسوين درن ديتن اجوكيمت. Të ndershëm besimtar, vëllezër dhe motra, selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Të flasësh për vlerat dhe virtytet e këtij muaji të madhnushëm, është shumë domethënëse. Imamet tanë në ligjëratat që do të mbajnë gjatë këtij muaji, gjatë tërë këtij muaji, në muajin e Ramazanit, pra para televizorit TV të Uta, ku kam nderin dhe knasin të falenderoj edhe për këtë injezim dhe ndjekje gjatë këtër të muji. Por ajo që unë do të them këtu, pra do të jetë një gjithë përfshirje e gjatë gjithë këtë muji, se si besimtari duhet të ndjekë dhe të pasoj këtë muaj të madhnushëm me adhurimet të ndryshme, me veprat të ndryshme, me gjitha ato që ka i takoj një besimtari për të realizu gjatë këti muaj. Muaj i madhnushëm është muaj në të cilin zbriti Kur'ani. Allahu Gjeleshanu ku urdhëron e thot në Kur'an, Shahru Ramadhan e ledhi unë zile fihi l'Kur'an. Muaj i Ramazanit është muaj në të cilin zbriti Kur'ani. Hudellin nasi wa bejjinati min el huda wa l'furqan, aj që është udhërëfyës për njerëzit dhe sëqaruës i rrugës e drejtë, nga rruga e gënjeshtërt. Nga kjo ne kuptojmë dhe nxjerrim se gjatë këtij muaji besimtarë të ndërum, Allahu Gjeleshanu e zbret Kur'anin, librin e ti, e që është udhërëfyës dhe udhëzus për gjithë njerëzit. Vetë fakti se Kur'ani zbret në këte muaj, veqohet më shumë dhe jep vleren edhe leximit të Kur'anit gjatë këti muaj. Dhe ne besimtarët të ndërum, të cilët lexojmë mokabele apo Kur'an gjatë ditve dhe netve të këti muaj të madhnushëm, në njëherit që ky Kur'an posedon regula dhe dispozita, ullzime, sjarime për gjithë besimtarët dhe gjithë njerëzit, neve në ashtyn më së shumëti që ta lexojmë atë, por njëherit dhe ta shohim vetë veten tonë në raport me Kur'anin. Se ku gjendemi ne në raport me Kur'anin, edhe se si duhet të sillemi ne në raport me Kur'anin. Ne jo vetëm që Kur'anin e lexojmë për ibadet, pra të formës për të marr shpërblimin e Allahu Xhaleshanuhu, por njëherit ne shohim edhe veten tonë me Kur'anin, se sa jemi ne atë, se çfarë thot Kur'ani i madhnushëm. Tjetër gjë më rëndësi është gjatë këti muaj se hapen dyert e gjenetit dhe mbyllen dyert e gjehnemit. Profeti ynë alehi salatu vësselam urdhëron e thot se kur të hyjë muaj Ramazanit hapen dyert e gjenetit, mbyllen dyert e gjehnemit dhe prangosen djajt. Vetë fakti se profeti alehi salatu vësselam në thot në këtë mënyrë, neve kuptojmë se nga momenti kur hapen dyert e xhenetit dhe mbyllen dyert e xhehenemit, neve kemi kuptuar se tashmë ka trokitur muaji i madhnushëm i Ramazanit. Po njëherit edhe për ato besimtarë të cilët nuk mund të mashtrohen gjatë këtij muaji, është arsyeja e vetme se djajt janë të prangosur gjatë këtij muaji. Muaj i Ramazanit, pra, posedon edhe agjerimin që është edhe ndër elementet me kryesore, pra si ibadet, pra që ne i themi. Për këte, pejgamberi alehi salatu vësselam, thot se kush agjeron muaj në Ramazanit, duke besuar fuqishëm dhe dëshiruar shpërblimin e Allahu Gjeleshanuhu, do t'i falen të gjitha me katë dhe gjinahat e me pashme. Nga vetë fakti se këtu thuhet a i cili beson dhe a i cili i nënshtrohet në një farë mënyre, neve kuptojmë se kemi të bajmë me një ibadet, pra me një lutje, me një adhurim, e që në vetë vete edhe vetë agjërimi është një adhurim. Muaj Ramazanit
është edhe një muaj më rëndësi, pasi në te gjendët një natë me e vlerëshme se njimi muaj. Allahu Gjeleshanuhu urdhërojnë e thotë në Kur'an, Inna enzalnahu fi lejletil qadr, wa ma edrake ma lejletil qadr. Ne e zbritëm atë Kur'anin, në natën e kadrit, e shteperi ty se qështë nata e kadrit, lejletul qadri khajru min elfi shëherë. Nata e kadrit është me vlefshme se njëmi muaj. Për të sjaru këte me tej, pejgamberi alejhi salatu vesselam thot në një hutbet e ti, para Ramazanit, ju thot besimtarve se ju erdhi një muaj i Ramazanit, muaj i madhnushëm, ku Allahu ka urdhru për ju që të agjeroni në këte muaj. Në këte muaj, hapën dyrët e gjenetit, mbyllen dyrët e gjenemit, prangosin djajt dhe qështë me e rëndësishmja, është një natë që është me e vlefshme se njëmi muaj. Nëse ne do të kthejmë të natë në kuptimin e viteve, ajo ka vlerën e 83 vite e 4 muaj. Andaj, inshallah Zoti na ban që mos privohemi nga kjo natë e bekuar që Allahu Gjeleshanuhu ka dhenë për robërit e vetë. Muaj Ramazanit është muaj në të cilin pranohen lutjet dhe arrim shpëtimin nga gjehnemi. Allahu Gjeleshanuhu urdhron e thot në Kur'an, e kur robërit e mi të pyesin ty për mua, unë jam afer, ju përgjigjem lutjes e tyre. Ky ajet, pra që bën fjalë për dua, për lutje, vjen me një herë pas ajetit që fletë rrëth agjerimit. Andaj ne, gjatë këti muaj, pra në muajnë e Ramazanit, nuk duhet shmangemi dhe nuk duhet lajmë pa kursye dhe lutjet tona që duhet i bëjmë gjatë këti muaj. Lutjet për vete, për të afërmit tanë, për gjithë njerëzimin, dhe se fundi për shpëtimin apo arritjen në xhenet. Të kemi parasysh, vëllezër dhe motra të ndërume, se Allahu Gjeleshanuhu neve na ka dhënë një armë shumë të madhe për të arritur në shpëtimin. E kjo armë është duaja, lutja. Andaj, të mos largohemi nga lutjet, pra edhe të shfrytëzojmë këtë muaj të bekat, në të cilin lutjet tona shumë fishohen, ibadetet tona rriten shumë fishohen. Muaj Ramazanit është edhe muaj në të cilin umra apo vizita e Qabes ka vlerën e haxhit. Transmetohet se pejgamberi alejhi salatu vesselam i pa thënë një grua besimtare se ç'pengoj ty që nuk shkove këtë vit në haxh. Ajo u përgjigj se kam një deve, por se këtë deve ja kam lënë një borri me fëmijët e vet, pra që këtu bëhet fjalë për borrin e vet dhe fëmijën e vet, ndërsa tjetërën e kam lënë që të ujis palmishten, apo vendin e palmave. Dhe në këtë mënyrë, kur të vi, i thot pejgamberi alejhi salatu vesselam, kur të vi muaj i Ramazanit, ti ta përfundosh apo ta kryesh umren, pasi ajo ka vlerën e haxhit në sevape. Tu dietarët për të sqaru këtë, nga aspekti i sevapeve shkon, pra nga vlera e sevapeve, kjo ka vlerën e vetë, por në krahun tjetër, atë nuk e zavendëson, pra nuk e zavendëson haxhin, pasi po të ishte një gjë e tillë, pejgamberi alejhi salam vetë do të bënte një gjë, apo nuk do t'ju thonë të besimtarve që të shkonin, por të shkonin në haxh në kohën e haxhit, por në kohën e Ramazanit. Pra vetëm nga aspekti i vlerës së sevapeve, pejgamberi alejhi salam flet në këtë hadith. Muaj i Ramazanit është muaj i nafileve, muaj i namazeve vullnetare. Dhe pejgamberi alejhi salam thotë se kush agjeron gjatë ditës dhe fal namazin gjatë natës, pra namazin e teravis, duke besuar dhe shpresuar se për këtë do të shpërblehet, do të pastrohet nga mëkatet, nga gjinahet, ashtu siç ka lindur vet ai. Duhet kemi parasysh, vëllezër të ndërum, besimtar të ndërum, se gjatë muajit Ramazanit, ajo që e jeshon këtë muaj, përveç agjerimit, leximit të Kuranit,
duave, lutjeve, janë edhe namazi i taravisje. Ne duhet ta jeshojmë dhe jeshojmë në xhamiat tona. Dhe se fundi, edhe një pik, muaj Ramazanit është muaj i shpagimit dhe i larjes se të gjitha mëkateve. Transmetohet nga pejgamberi a.s. se ka thënë se kryerja e 5 kohëve të namazit, falja e përhershme e namazit të xhumas dhe agjerimi i Ramazanit për çdo vit, kjo është pagesa për të gjitha mëkatet të cilat bëhen nëpërmjet tyre, nëse njeriu heq dorë nga të gjitha mëkatet e mëdha. Duhet kemi parasysh se, pra, nëse marrim nëpërmjet 5 kohëve, pra kohën që ne falemi, edhe Allahu Xhaleshanu na fal gjunahet tona, apo ndërmjet një xhumaje deri në xhumat tjetër, edhe në rastin ton, nga një Ramazan në Ramazanin tjetër, pra që kemi mundësi që t'i shlyem gjithë mëkatet e mëparshme. Pra ne këtu përmes muajit të Ramazanit mund të arrijmë dhe të përfundojmë këtë muaj me të gjitha këto ibadete, duke arritur shpërblimin e Allahu Xhaleshanuhu. Muaj Ramazanit në kuptimin e vetë fjales, pra etimologjike, rrjedh nga fjala Ramadan, në të cilën po të shpjegohet ka kuptimin si ai shiu pranveror i cili e pastron pluhurin e shkretinës. Dhe në të njëjtën mënyrë ashtu si bereqeti jon apo të mirat tona apo veprat tona që i djegin mëkatet apo gjunahet tona. Andaj, ne besimtar të ndëruar, duhet kemi parasysh që gjatë këti muaj, me veprimet tona, me veprat tona të mira, me sjellje tona të mira, me ibadetet, me leximet e Kuranit, me gjitha ato që Allahu Xhaleshanuhu i ka dhenë për robin e vetë, për besimtarin e vetë në mënyrë që ai të marrë shpërblimin e Zotit, të falet dhe të arrijë bekimet e të madhit Zot. Pra, ky është muaj i voliqëm për gjithë ne, muaj i rahmetit, muaj i mëshires, muaj i bereqetit, muaj i faljes dhe në fund, muaj në të cilin ne arrim që të shpëtojmë nga xhehenemi dhe të arrim për në xhenet. Gjithve besimtarve edhe njëherë ju uroj fillim muajin e madhnushëm të Ramazanit, dhash Zoti që t'ju gjej në shtëpijat tuja, dhe të arrini sa më shumë që të veproni në këtë muaj, të veproni në punë të hajrit, duke bërë ibadete, duke dhuruar dhe duke dhenë lëmosh. Dhe se fundi edhe njëherë kam dëshiren që t'i falenderoj gjithë ato sponsor të këti programi që do të realizohet për gjatë gjithë muajit e Ramazanit. Zoti i shpërblen me të mira në këtë jetë dhe në jetën tjetër. El Fatiha.